simpatizantët dhe votuesit e lëvizjes socialiste për integrim. Po këtu janë shumë të tepër. Janë gjithë qytetarët e mërshëm të fjeri. Janë gjithë socialistët e mërshëm të fjeri. Që u traktuan dhe u mashtruan nga vëvia. Janë gjithë ata që e kuptojnë se mavia punon vetëm për oligarkin dhe për qepat e saj. Janë të gjithë ata që nuk e pranojnë dot dhunën ndaj qytetarëve të fjerit, presionin për të mos votuar për atë alternativë që ata duan. Janë të gjithë ata të cilëve dhuna ndaj një 18 vjeçari në Zharrës, ndaj Orges Gëmit, i cili u godit pavesisht me lopata dhe me leva nga kreu i mavis atje në Zharrës, në bazë të një platforme dhune nga kreu i mavis Tiranë dhe nga i nënti në listë këtu, në Fier, nuk mund të pranoj fjerakët sa jo u kujton dhunën që Berisha bëri në 94 në Libofsh. Mavia e tmerruar nga braktisja mbarë popullore për shkak të mashtrimeve pa fund, të premtimeve të pambajtura dhe të pabesisht, të pandrejshme. Besoj se të gjuat që dje i bëri thirrje Partisë Demokratike për të ndihmuar. Të dashur motra dhe vlezër të tjerit, ata që deri para ca kohësh që thoshin mos votoni për NSI-n, se do shkojnë me PD-n, tani thonë PD-s, ama na shpëto nga ky uragan, mbar lirë, mbar popullor! Edhe 28-or! Edhe 28-or! Që të blidhemi këtu për të festuar fitore e NSI-s dhe Shqipërisë. Të gjithë në votime, të dashur prindër, qeraj, të dashur prindër, shqiptar, kam besim të pjekuria dhe të përgjegjshmëria juaj. Ju nuk mund të hipni fëmijët tuaj në një autobus me një shofer, jo vetëm mavi, por edhe mavri. Fëmijët tuaj meritojnë një udhëtim të sigurt drejt bashkimit evropian.